Nëse gjatë kësaj jave qeveria e Kosovës nuk miraton dhe nuk dërgon në parlament projekt ligjin për punëtorët e arsimit të viteve të 90-ta, mësimdhënësit përsëri do të futen në grevë, por kësaj radhe jo një orshe, por tërë ditore. Mbata e kongresit më 24 të këti muaj kanë zgjedhur një rezolut dhe ka obliguar kryesin e së bashkut, konkretisht kryetarin, që nëse deri me 12-13 nuk realizohet kërkesa jonë thelpsore dhe qenësore tashmë e njohur, që shkoj nga qeveria në parlament ligji, në gjithësisht projekt ligji për vitet 90-ta, atëherë të ndërmarim hapa radikal për grevë një ditore. Gjithësisht, në qovë se nuk do të kemi reflektim pozitiv dhe në qovë se kjo nuk do të më të realizohet, nuk do të konkretizohet, nuk do të shohim se qeveria e ka kryer punën e vetë, atëherë ne gjithsesi do marrim hapa konkret, do bëjmë punën tonë dhe do të apelojmë në zënësve që më 12 tërë ditën mos të vinë. Sadiku tha se nëse dhe pas grevës një ditore nuk do të ketë reflektim nga institucionet relevante, zbashku do të futet në grevë me afat të pacaktuar. Kjo që nëse edhe me greve një ditore nuk do të ketë efekt dhe nuk do të ketë realizim të kërkesës sonë thelpsore dhe kërkesave tjera, në të rrisë se ne pastaj me 12 apo 13 prejtë do të hymë një afat të pacaktuar. Po nuk përjashtohen këto asë protestat, nuk përjashtohen asë rebelimet tjera, të gjitha mjetët që ka një dispozicion, sindikata mund t'i marë, po mund t'i marë këto natërish me një konsultim të këshili drejtus, tani për tani i kemi dy data, tani një ditore që ne obligojnë në formë rezolute, por edhe pasaj një prell në fat pasaktuar. Me gjithë se zbashku kishtë mbajtur dy greva javën e partë të shkurtit me kërkesën e njëjtë, qeveria nuk ka lëvizur asgjë në realizimin e kërkesave të tyre.